Përshëndetje nga Sofra Shqiptare, sot motra të doshura kam sjell recetën e resenikut të kallëmbojt i cili përgatitet me lakër të ëmbël dhe me qumsh, përgatitja shumë e thjeshtë, bëhet shumë i shishëm, shpresoj t'ju pëlqej receta kur ta shihni video në vazhdim. Filloj me përgatitje, në fillim do përgatis mbushjen, gjithsej unë këtu kam 1 kg 200 gram, me lakër, qofse përgatit një pitën e kolomajt në një tepsi më të madhe, atëherë do nevojitet një lakër më e madhe, dhe ndaj kështu në pjes, dhe filloj që të bëjmë coptimin, pra e coptoj me copsa mesatare, nuk ka nevoj që ta bëjmë me copsa të njëta, e kështu në mënyrë të njëtë bëjmë coptimin e gjithë lakrës. Sofsat e coptuar i hedhim në tenxhere ku do bëjmë dhe zirjen. Në kështu mënyrë të njëjtë do të coptojmë gjithë lakrën, dy pjesët e lakrës. Pasi kemi bërë coptimin e lakrës dhe kemi kaluar në tenxhere, atëherë i hedhim ujë kështu. Gjeri sa ta mbuloj nivelin e lakrës, pas që shifni besoj se është mjaftuar, dhe i zinxjarrim në temperaturë mesatare, lakrën do e zinj për 1 orë e gjysmë ose 2, gjeri sa të zbutet mirë. Lakrën e kam ziti kun rreth 1 orë e gjysmë dhe është zbutur mjaftushëm, atëherë largojmë nga zjarri dhe ja largojmë ujin mirë e kullojmë në një kulloze. Kemi bërë dhe kullimin e lakrës, atëherë i shtojna krep, krep mund të shtoni si pas dëshirës, unë do ja hedhi një lukë të mes me jo të mbushur plot dhe dikun rreth 700 ml me qumsht. E përzim një masën. Besoj se është mjaftu shumë qumsht. Mund t'i hedhni edhe më shumë që u sedoni. Dhe horgjë është gati, ta është vetëm se do përgatisim brumin. Pasi kemi përgatitur horgjën apo mbushjen e pitës, tash do përgatisim brumin e pitës. Së parë, këtu kam 2 gota nga 200 ml-she me mjëll të kolomoj, ja hedhim një lukë të mesme me krep, të mosat mjëllit janë të përshtatshme për një tepsi me numër 38, për formimin e pitës së parë na nevojitet ujë voli nxehtë. Masat e ujit nuk i kimasim as njëherë, vetëm se shtoj gjeri sa të formojmë një qullë, shto, si të lëngshën që mund të shtrohet të tepsi. Rëndësia është që ujit të jetë valin dhe që mos formohet brumi me ujit të tot, unë jam duke përgatitur në mënyrën tradicionale, ashtu si që kanë përgatitur më parë dhe gjyshe tona, vërtet bëhet një pite, shumë e mirë apo një laknor i kolomojt me lakër të ëmbël dhe me qumsht. Besoj se brumi e ka trasinë e duhur, vetëm se e përzihim dhe për disa sekonda. Besoj është mjaftushëm, marim tepsin dhe brumin e kalojmë në tepsin. Tepsia e kam lyer mirë me vaj, pra duhet që ta lini pak më shumë se kur përgatitni pite me mill gruri, sepse më lehtë do largohet pas pjekjes pitja nga tepsia kur të shtelyer mirë me vaj, dhe fillojmë që ta kalojmë brumin, pra e kalojmë të tërin, dhe më pas kështu e shtrim me një lugë apo me dorë varet se si punoni, kalojmë gjithë masën e brumit. Pasi brumin e kemi kaluar në tepsi, atëherë unë do e rafshoj, do me thënë do e përhapi brumin në tepsi me dorë, kështu e bëj me vaj dorën në një cep të tepsinjës dhe filloj që ta rafshoj për tepsinje. Në duhem që dorën ta bëj me vaj, vazhdimisht që më lehtë ta kem për ta shtruar brumin. Pra, brumi duhet jetë një shtrejse ho kur përgadisim,
Lakënorët kalamojtë, më e mirë do delë, sepse ndërkohë do kosh që i përgadit të trasha, mirë po nuk do e kena të shijën si që kanë pas më parë, kanë gatuar lyshët tona, pra ta manë unë jam duke përgaditur në mënyrën tradicionale, trashësinë, shijën, pomjën, gjithë do ja bëjmë në mënyrë tradicionale, kështu në mënyrë të njëjtë e rrafshojmë gjithë grumin për tepsinje. Kemi shtrirë dhe petën e parë apo brumin e parë për tepsinja, tash ja hedhim harqin. Pra munduhemi që dhe harqin ta përhapim në trashësi të barabartë. Pra pitët apo laknorët e kalamojt dojnë shumë harqë. Sa më shumë t'ju hedhë shmbushja që më të mira do dalin. Dhe përhapim kështu mirë që trashësia të jetë e njëjtë. Me lakrës në gjithë petën e parë. Besoj se mjaftushëm e kam shtrirë harxhin tek peta e parë. Kemi përhapur dhe haxhin, tash sipër do hedhim petën e dytë, mirë po petën e dytë do e hedhim vetëm se mill, mill të kollomoj. Pra në këtë mënyrë, përgaditet pitja, laknoria, për eseni ku i kalamojt, në varësisht se si e quani tek vendi ku jetoni, dhe kështu vetëm se përhapim, me dorë millin e hedhim në çdo cep, mundohemi që ta mbulojmë çdo cep të haxhit. Unë do ja hedhë dikon rreth një gotë 200 ml. Unë që shkoj dhe më shumë ose më pak në varet. Besoj se është mjaftë ushëm. Kemi bërë dhe shtrirjen e petës së dytë, atëherë morim gjallë, tu kanë dikon rreth 250 gram me të lyjë, apo gjallë të shkrirë dhe jashtoj dikun rreth 300 ml me qumësht. Tek masa mund të shtoni dhe krep në qofë se doni. E përzim shto masën. Kësë se një aftushë më shpërzim. Dhe po thuaj se më shumë se gjysmën e masës do ja hedhim pitës sipër. Pra pitës së dytë, kështu me anë të një luge do e përhapim. Qumshti duhet që jeti vluar, pasi që gjysmën tjetër do e lojnë, pasi që të bëhet pjekja t'ja hedhim. Besoj se shmjaftushëm. Dhe reseniku është gati për pjekje, gjatë përgaditje se kam zej furën në 220 grad, e pjekje më rrath 25 ose 30 minuta më varën nga furra juaj. Reseniku ne kam largu nga furra, ka një arumë jashtë zakonisht, të mirë, mori masën të cilën e ndajtëm, e kam zej pak, kështu që gjallpa t'i shkrihet, mos të ngrihet dhe ja hedhi sipër, reseniku i nxehtë dhe kjo është e vakët, mund që t'ja hedhni dhe të ftoftë, por tash është koha e ftoftë dhe shumë shpejt, gjallpa ngrihet të këgjumshti. Ja hedhin kështu të tërën, mundohemi çdo pjesë ta lagim me qumsht dhe me gjallë. Besoj se është mjaftushëm, e lojmë që të ftohet dhe është gati për konsumim. Reseniku është ftohur, është gati për konsumim, ta largojmë dhe një pjesë dhe ta shifni se si ka dalur, sa më shumë që të ftohet, aq më mirë do largohet nga tepsinja.
është me ndalë në pjesë dhe ta shihni se si ka dalur në mbretësi. Ka një aromë jashtëzakonisht të mirë. Ja dhe si duket, Reseniku ka dal tepër i mirë, besoj se lëshia s'ka për një mungu, gjithë ju motra që e përgadisni, ju bëft mirë, kurse ju motra që ndoni kohë për videot e mija, jepni komente të bukura, ju falinderit, mirëmbeqin nga sofra shqiptare deri në recetën e radhës.